Besi api veshët Besi. Çka ka? Tani shkëputemi për disa sekonda të dashur miq nga profesori sepse na sinjalizojnë që ka një muhabet shumë interesant te Top Channel. Si gjithë një këta. E para 1 gram kokainë në Tiranë kushton 100.000 lekë të vjetra. Një mirë tregun mjeshtër. Po Koli nuk më duket ai dakord, ëh. Po sa ka? Pra çike nervoz më duket. Pas ke bler para 5 vjetë shoti. Fal një sekond. Po më fal pra. Sot kushton jo më shumë se 40. Koli e marka lirë. Është di çalloshi blen. 40 olla është. Mo të lutem, e legjë këto ditë. Ore 2 herë për 3 herë. Ka 2 ditë që është ngritur çmimi se ti se ke idenë para. Ah, ka 2 ditë që është ngritur. Ata këto muhabet e bën syt policit, ëh. Po di këto arrestoi të parin ai. Një shoqëri në depresion, siç është shoqëria shqiptare dhe tani disa këshilla nga Bledi. Sepse teknologjia na ka gjetë të papërgatitur. Edhe depresiv dhe ky depresion ka nevojë të të ngushëllohet paksa me drogë, alkool, bidos, normale. Shumë strategjike. Pse ti jeson te këtu? Po le u kuptuar ty pse e ke marr aty po. Pra u hap oreksin në studio le të themi. Që rasi miqtë.